Unë jam Anjola Domi, kam zgjedhur të studioj për menaxhimin hotelier turizmi, pasi një të ardhmë të afërm turizmi dhe të jetë një burim kryesor financiar për zhvillimin e vendit tonë. Për të qenë nesër një profesioniste e zonja, unë kam zgjedhur Qeriazin. Zgjidhet e ti, pasi Qeriazi është një histori që bën diferencën.